Ronaldo, në Itali ku do? Ka pa gullë ka dalë nga burgu edhe nuk paraqitet as gjykat. Dhe kam qenë gjykat e Bukës. Dhe ka pas datë gjyqi jo paraqit atje. Ai paraqet vetëm avokatin, i cili i ka mush me lek, nuk e di se çfarë ka bën, nuk e di. Vetëm se vllai ka thënë një gjë nga burgu, më ka thënë, "Ti në çfarë se do të tregosh që ke pru ilaçet nipit, edhe nuk ke ardhur në atë takuadit, të dish mirë se ke përpaguar lekë Albert Losi që e paguaj me dalë nga burgu dhe të paguash ti as për një tetë të ka qenë parasysh ata. Ndaj çka ka thënë? Ma ka thënë që do ti paguash lekë, se siç duket aty pas të tregu që sa lekë ka paguaj. Ka thënë ka paguaj 18 milion lekë për medalin nga burgu. E cili jo ka thënë avokatve. Në qëmë se nëvejtë për mene dhe jemra. Jo. Emra jo, do të kalëm një moment. Okej. Do të kalëm një moment. Edhe për tëtë kam një mesaj promocional për ju dhe pastaj. Ka. Mishtemi, a keni menduar se çfarë do të bëni sonte? Shkoni me vrapë në tek dhe keni disa arsye. Së pari, vazhdojmë uljet e këshillimeve në të gjitha dyqanet. Së dyti, ka arsye për gjithë familjen. Nuk e besoni, atëherë më dëgjoni me vëmendje. Mango, Little Big Jeans, Little Big Jeans. Ace Boutique me Sandro Ferrone. Viking dhe Sport Vision ofrojnë deri në 50% ulje. Shkoni dhe blini veshjet më cilësore nga koleksionet dhe fundit markave më të njohura me çmimet më të lira të mundshme, sepse gjithmonë çmimet që ulen në mbar botën në fillim të vitit, kjo kulturë ka ardhur edhe në Shqipëri. Shfrytëzojeni të gjithë ju. Ndërsa për aktivitetin e gjithë familjes në Cineplex, bonë ai të kanë 3 dhe bash që kjo është Cineplex që plot një edukat fantastike, edhe bëjnë dhe u kujtojnë sepse janë me kushte komode, ashtu si vetëm në Cineplex në tek zili të gjeri. Kinemaja më moderne në Shqipëri ka 7 sala dhe për më tepër sot është dita e familjes ku për filmat e fëmijëve do të keni çmime shumë të ulta. Shkoni dhe do të shikoni The Escapable, Me Too, Frozen, The Smart Tools. Aty kam edhe një këshill të fundit që deku me qëse jemi në filmin e virozave, si o mos programaj, më me erdi në shtëpi me bashkëshortë e me kështë ndërë një lakë pranën dhe kështë marrë të biofarmacia në tek ku qumë shti i bletve. Arcorial është i certifikuar bio dhe me 20% skonto dhe në fund të muaj të janar. Kjo është dhe jo të kam e rrë muaj në shpin, por në shkoj në të vetë të tek. Ju sugjeroj dhe ju vetë shkoni të gjithë të tek për të vizituar, për të shpenzuar, sa më njërë dhe për të knaqër me Cineplex. E dilë shqiptare, mundësot nga Klinika Gjermane Syrin, Spring, Alora, Bjerë Stella,